Zonja Përnaska, çfarë fushate po bëni për Tiranën? Jeni me sloganin "Ti je vlera e Tiranës". Pikrisht, edhe vetë slogani tregon që ne në të gjithë mënyrën dhe strategjinë si e kemi ngritur këtë fushatë, i drejtohemi drejt për drejt qytetarit, drejt për drejt votuesit, për të tërhequr vëmendjen, por për t'i dhënë atij gjithë autoritetin e duhur për pjesë e këtij procesi zgjedhor.